Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka kërkuar Presidentit të Republikës Ilir Meta të mos dekretojë projekt ligjin për ndërtimin e teatrit të ri. Duke qenë se majoranca i ka numrat për të miratuar këtë nisëm ligjore, kryetaria e LSI si është drejtuar kreut të shtetit për të penguar qeverinë. Unë shpresoj që Zoti Meta ka shansin për të shlyer gabimin e tij që u solli shqiptarëve Edi Ramën në krye, kështu që besoj që duhet të gjej forca brenda vetes tij për ta rikthyer mbrapsht atë ligj. Kryemadhi ka komentuar edhe largimin nga grupi LSI-së të deputetit Robert Bitri, pozicionimin e të cilit si deputeti pavarur e ka mësuar nga gazetarët. Faleminderit që na informuan, ju urojmë punë të mbarë zotit Bitri nëse është regjistruar në grupin e deputetëve të pavarur. Do të jetë ai që do të përballet me votuesit e LSI-së në thirr, nuk do të përballemi ne, por mendoj që të realizoj qëllimet e tij financiare dhe ekonomike nëse ka bërë këtë gjë. Kryemadhi ndërkaq ka sulmuar rash për kryeministin Rama edhe në lidhje me reformën drejtësi, duke theksuar se qëllimisht ai e ka lënë vendin pa gjykatë kushtetuese në mënyrë që të mos ketë asnjë institucion që t'i bëhet pengesë për grabitjen që po i bën vendit.